Lendita Azeqiri është kinastja suksesshme kosovare, e cila e ka çuar Kosovën në 300 vende të botës dhe ka sjellë në shtëpi mbi 58 trofe në festivalet më të rëndësishme botërore. Madje ka marrë dhe 3 konfirmime për garën në Oscar me filmin e shkurtër artistik Gardhi. Tashmë ajo ka nisë me sukses edhe rrugëtimin në filmin e parë artistik me metrazh të gjatë, Shpia Agës. Ago, Agim! Për 1 orë 40 minuta, regjizorja rëfe një temë të fortë, e cila ka të bëjë me përdhunimin e grave në kohën e luftës së Kosovës. Po është tematik që si shoqni neve na ngarkon. Është një memorje kolektive e cila fshihet për 20.000 rasteve që kemi, për shembull, duket që vetëm 4 raste janë paraqituna si tila, kështu që është një fatkeqësi është ai kolektive e cila kërkon shërim, nuk duhet fshihet, duhet shërohet. Qëllimi kryesor i saj ka qenë fillimi i dialogut me publikun për këtë çështje sensitive. Momentin kur unë punoj me personazhet, kur i shkruj personazhet, se jam edhe autore, do më thonë skenarin e shkruj vetë, unë prej ati momenti filloj edhe ndërtoj personazhin në atë mënyrë që ajtë jetë i vërtet. Dialogimi mes personazhe është shumë i rëndësishëm, po edhe pika temat që prej këtë filmi, që si për shembull seksualiteti i femrës, dhuna, si shoqni e dhunshme, Ballkanin përgjithësi e ka një është vend pak më patriarkal, është i ka do gjana të cilat ne duhet si shoqni të punojmë. Mu ato në ashtaj më kanë shty që të merrem me këtë tematikë edhe të punoj në këtë drejtim edhe në film gjatë. Regjizorja dhe skenaristja Lendita Azeqiri sfidon veten edhe në aspektin kohor në zhvillimin e subjektit të filmit. O mikrop! Hajde poshtë të shpet vonë diçka! Është për 4 orë, do me thonë, të jetës personajëve, që orë në film është 1 orë 40 minuta, kom pas komentet ndryshme që më kanë thonë, i ke pru 50 vjetë historitë Kosovës. Shpia Agës i ka marrë 6 vite punë intensive dhe vlerësime nga kritika që në premjerën botërore. Momentin kur është fash në Karlovi Vari, ku isha prezente premjera botërore, aty ishte për mu ka qenë me të vërtet një kënaqësi shumë e madhe, kur e kum pa publikun e atjeshëm të interesum, kur e kum pa publikun e atjeshëm duke reagu në humorin apo në gjanat e njëjta, që shë reagon edhe publiku në Kosovë, komentet që i kom marë, atëherë kom kuptu që po e kom bo taman që shkom da është një film që është universal. Por si trampolin suksesi, ajo rëndit filmin Balkoni. Shkoj në Venecia, në festivalin e Venecias, ku për mu ishte një konfirmim tepër i madh, sepse ishte hera e parë që një film për Kosovës pranohej në festival. Edhe mandej filmi vazhdoj në bin 170 festivale, ka marrë shumë çmime. Gardhi është diçka që vjen si eksperiencë edhe e Ballkanit, po që shkon pak më tutje. Kujton se komisioni në filmin Shpia Agës e gjykoj si shumë jargon, por nuk harron mbështetjen që mori nga Indieri Gjerë Gjuvani. Më shton nga komisioni që gjuha është mjaft jargon, ka shumë, është shumë gege, nuk është letrare, nuk është... Në komision ka qenë Indieri Gjerë Gjuvani, i cili tha, që ako lidhje, ka filmat a italian që përkthehen italisht, për shkak dialogut, po mendoj që për Shqipëri, po pres, ka përkthim anglisht, po nuk e dija ka me pas nevoj përkthim shqip. Shpia Agës do të ketë premierën në Tiranë me 26 shtator, ndërkohë që filmi është pjesë e festivaleve më të rëndësishme botërore.